Një projekt revolucionar ka nisur, krijimi i bllokëve ndërtuese të jetës njerëzore nga e para, për herë të parë në botë. Wellcome Trust, organizata më e madhe bamirëse mjekësore në botë, ka investuar 10 milion funte për projektin e gjenomit sintetik njerëzor. Qëllimi është të ndërtojnë ADN molekul pas molekule për të zhvilluar trajtime për sëmundje të pashërueshme. Ky është një hap gjigant në biologji, po krijon qeliza rezistente ndaj sëmundjeve për të riparuar organe si zemra ose melsia dhe për të promovuar plakje më të shëndetshme. Ky projekt vjen nga projekti i gjenomit njerëzor që harxhoi ADN-n ton. Tani, shkencëtarët synojnë të ndërtojnë kromozome sintetike për të kuptuar më mirë se si funksionojnë gjenet dhe si mund të luftojmë sëmundjet. Por, ka shqetësime. Kritikët druhen se kjo teknologji mund të keqpërdoret për të krijuar njerëz të modifikuar ose armë biologjike. Shkenca mund të bëjë më mirë, por mund të ripërdoret edhe për dëm, tha Dr. Pat Thomas. Për momentin, projekti kufizohet në eksperimente laboratorike me fokus për mirësimin e shëndetit, por pyetja mbetet: a mund të kontrollojmë fuqinë e kësaj teknologjie?